Në socialiste për integrim të kësa paralajmëron votën kundër projekt ligjit që parashikon dhënje në parkut komtar të Butrintit me konsension, deklaron se vandalet e partij socialiste do të kafshim Butrintin me votën e tyre. Në nënkretar i lësis Petrit Vasili thot se Butrintin një mrekulli arkeologjike e njohur nga UNESCO që në vitin 1992 për qeverisje në rilinda është thjesht një mundësi për të aplatshkitur dhe për të zhvatur para dhe kaqë. Butrindi është një pasuri e paqmojshme, unikale e papërsëriqme dhe miliardet janë të varfër për para ti. Kjo shëveri që ka vjellur në mënyrë të provuar miliarda dolar nuk pas ka para për sitin më të mërkullueshëm arkeologjik të Shqipriz dhe me vler absolute botrore dhe këto 5 milion dolar do në indzirin nga halli. Kjo shëveri që shvat 22 milion euro për një kilometer rrug nuk pas ka para për butrintin dhe po ponatun dhuratën 5 milion dolar si shpëtim. Nesër, Vandalet kulturore dhe banditizmi grabiqari i rilindjes do të kofshoj pa mëshirë së rishë butrindin. Këto vandal më të zi pushtu e pushtuesit të vetë nuk kanë asë një ndjenë për gjithësi e mbi vete, sepse kredu e atyre është vetëm rëmbimi. Nesër, do të ndodh një votim kriminal kunder butrindit, një votim kunder atë dheut, trashikimi se qmuar kulturore e historike dhe do dali në pala kurishë vandalet ashtu të pacip, të paturp dhe të patdhe. në fund të fundit ashtu si janë. Si pas Vasilit, Butrinti kërkon një master plan që garanton ruajtjen e plot dhe konservimin e plot të sigur të vlerave të mrekulueshme të ti. Kjo kërkon konsultim të gjërë me profesionist shqiptar që në djetra vite e kanë nëbrojtyr e mirë mbajtur atë. Gjdo kostu financiare nuk është asgjë për para vlerave madhështore të pa të Butrintit. Vetëm 5 km nga rrugët e Florenta të Rilindjes do të mjaftonin për mobilizimin e një minut bëj 100 milion euro për Butrintin. Në këtë mënyrë, thot Petrit Vasilje dhe për djetra vitet që do të vinë kjo vler unikale do të mbrohej e trashëgohej.